Jemi rikthyer sërish në studio për të vijuar me temën e ditës. Fillimisht do të ndalemi tek ecuria e euros, duket se ka ngelur në vend numro, në fakt në rënjën e lirë për të thënë më saktë, sepse ka vijuar rënjën edhe gjatë ditës së sotme, duke shkuar pra nivelit të 105 lekëve. Në fakt tradicionalisht shoqërohet me një rritje të valutës në këtë periudhë, por duket se kundërta po ndodh në tregun e këmbimit valutor vendas. Do të flasim po ashtu edhe për kreditimin dhe depozitat që gjatë gushtit kanë parë një rritje, veçanërisht kursimet në valutën euro. Pra ne marrim pagat në lek, por ndërkohë kursejmë në monedhë të huaj. Për të diskutuar këtë çështje, kam në një komunikim të drejtë për drejtë zotin Elvin Meka, ekspert për çështjet ekonomike. Faleminderit që jeni sot këtu me mua. Profesor, do doja një koment së pari për euron. Është rikthyer rënjes, ka prekur sot nivelin 105.9 lek. Në fakt e thash dhe me herët e ndoqëm edhe nga materialet se zakonisht shoqërohet me një rritje të valutës në këtë periudhë të vitit, megjithatë duket se kundërta po ndodh në tregun ton të këmbimit valutor. Si mund ta shpjegojmë këtë lloj luhatjesh në kursin e këmbimit? Natyrisht, euro po kthehet aty ku duhet ishte, në një mënyrë rreth 2 muaj më parë ose 1 muaj e gjysmë më parë, pra u pa qartë rritja vlerësuese. Pavarësisht po themi disa ndërhyrjeve modifikuese në tre ana e Bankës së Shqipërisë ose edhe atyre të ashtu quajturave efekte spekulative, të cilat në natyrën e tyre janë nga fatshkurte, pra nuk mund zgjasin shumë se sa 3 ditë, 4 ose 1 javë, dhe u pa qartë që deri në nivelin në 110 lek 1 euro që shkoi diku në kusht, çdo ditë më pas është vënë re para shumë me disa përjashtime të vogla që vijojnë me ndërhyrjet e Bankës së Shqipërisë në momentin e caktuar. Rritja është gjithmonë zbritëse. Kjo për një fakt të thjeshtë sepse asnjëri nga faktorët që e shkakton më mirë themi këtë ofertë të tepër të euros në tregun në shqiptar, nuk ka ndryshuar. Pra, vijojnë pak a shumë në të njëjtin model, më mirë themi të fluseve hyrëse, përsa i përket turizmit, të ngesave të imigrante, por sigurisht edhe vazhdoni pa shqipsuar fluksi gjithmonë i shtuar i parave informale në ekonominë shqiptare, dhe kjo është e qartë, ku sa ko vazhdojnë ky ritëm rritës i leve të ndërtimit dhe i shtimit të miliona metrave katror në ndërtime çdo vit në Shqipëri, sidomos në pjesën më të madhe në zonën, po themi, Tiranë-Durrës, paga shumë nuk ka shpjegime të tjera ose më të faktorë të tjera. Sa i përket faktorëve që lidhen me eksport-importin, dhënat e detajuara tregojnë që ky ka një ndikim modest më mërtheni në këtë zhvillim të euros ose në të rritje të rëndësishme të ofertës euros në ekonomi, por nga ana tjetër duhet shikohet edhe një aspekt tjetër shumë rëndësishëm, në cili pak është vënë re ose më mërtheni kohët e fundit ka filluar jo të bëhet evident, po të flitet për të, që ka të bëjë me një munges të theksuar të monedës lek në treg, kryesisht si pasoj e suficitit ja të jashtëzakonshëm buxhetor të akumuluar pakën në shifra rekord të vitit, për shkon diku rreth 407 milion, 460 milion euro, që së shpar asnjëherë. Pra, qeveria po tregohet tërësisht do shtrënguar për sa i përket kryerjes së shpenzimeve në kohë, na pavarësisht se nominalisht nuk është larg, më mirë themi, planifikimi të shpenzimeve kapitale, kryesisht, por duke se qeveria po ruan këtë lloj artillerie të rënd, jo për fundin e vitit, por për fillimin e vitit tjetër, ku do t'i duhet patjetër që të zbatojë se të bërë një jetë atë pjesë të caktuar të rritjes së pagës satare në administrat, për cilën do t'i duhen fonde dhe likviditetet, cilat po i grumbullon sot, pa çka se në kulis të ekonomisë. Ju e thatë me drejtë që kemi një shkim të kreditimit në ekonomi. Shifrat e Bankës së Shqipërisë
këto të dhëna tregojnë për ritme pozitive? Si mund t'i lexojmë? Patjetër, kemi një rritje të kreditimit të ekonomisë, por aty pavarësisht se raportohet në lek, një pjesë jo e vogël është në euro, dhe kryesisht kreditim që lidhet me biznesin dhe sidomos për individët, të parkët, do theksuar, individët masivisht marim hua për strehim ose për lirit pasurit të përshme, të cilat bëjnë drejt për drejt në euro. Çka në një farë mënyrë shton, më mirë themi, ofertën e euros në treg, po dhe sigurisht që përkejson, më mirë themi, zgjerimin monetar, përsa i përket lekut shqiptar. Pra, në njëra anë kemi qeverin shqiptar e cila vazhdimisht akumulon lekun në shqiptar dhe nuk e shpëndan, ose nuk e rikthen në brapsht, nuk e shpenzon në ekonomi, dhe nga nga tjetër, zgjerimi i kreditimit monetë lek, që mund tjetë një element që zgjeron, më mirë themi, masën monetar dhe mund të ndimoj në një kurs disi më të favorshëm për euro, nuk ndodhë. Pra, kreditimin në monedën euro është me masaj në lek, gjë që bën që të rrisi akoma dhe më shumë ofertën, tuk e dhe pikrisht këto ndoj efekti, më mirë temi zhbërën, së kësën trek, që konsiston në një rënjë të qëndrushme në vijim të euros në trek. Nëse flasim për rritjen e kreditimit, në 8 mujor kemi një rritje prej 1.7% kundrejt një viti më parë. Nëse zhveshim nga efektet e kurset këmbimi, do të ishte më lartë kjo rritje për këtë tregues? Pa tjetër që do ishte më lartë, pasi tje parasysh që euro, flasim gjithmonë për pjesën e lekut, jo të totalit. Totalit. Pasi se mirë është në euro dhe mbetet pak më shumë, është e qartë që ka një efekt më të lartë për vitje, sepse kredia në euro vjetë të pakën dhe t'ishte me termat aktuale, dhe t'ishte 10% më e lartë, ose 11% më e lartë. Pavarësisht i fakti, si pas dhënave po të Bankës Shqipërisë, me gjithë se vjetër e një rritje pozitive e kreditimit të ekonomisë, pra qopë në segmentin të biznesit, por edhe të individëve, kjo rritje për vlera neto, më mërtemi, është me vogël se sa rritja e ekonomike. Pra, qka tregon që ekonomia rritet më shpejt se sa, më mërtemi, rritet hodhënja. Sigurisht këtu një faktor në dikus është dhe inflacionit, pasi që se do t'i krasuar në terma nominale, rritja e ekonomike, rritja nominale e ekonomike është me lartë se sa rritja nominale e huadhënës. Sigurisht kjo nuk është në një lajm shumë i mirë, shumë pozitiv, pavarësisht se duhet lexuar në një farë mënyrë, në një farë norme ose optimizmi, një shenjë optimizmi, pasi kreditimi vazhdo të rritet, pa çka rritjes normave të interesit, për fatë nuk kemi një rritjet normave të interesit në lek më shumë se sa ato në euro, por ajo që arbjet në treg në përgjësi, pavarësisht rritjes normave bazë të interesit në euro, bankat kanë filluar të tregojnë më të arsyeshme përsa i përket spreadit, ose margjit mbi, si thua, normën bazë të interesit, me qëllim që të mos ta transferojnë, më mirë themi, të gjithë barën e rritjes normës bazë të interesit në tregjet në ndërkombëtare, pra për euro, tek konsumatori ose klienti final. Pavarësisht kësajt, është qartë që edhe ai klient biznesi cili ka shkuar të marri hua të re në bankë në euro, të gjithë koston e shkuar, pa tjerë që do të aqojt e konsumatori final. Dhe kjo është qartë pasi qëmi në Shqipëri vazhdo të rritet, inflacioni vazhdo të rritet, pavarësisht se në nivellet moderuara, por vazhdo të rritet si pasoj e politikës përgjishme të rritjes shmineve nga ana e si përmarjes. Mi gjitha të shkojmë gjithmonë tek valuta euro, si në kredi për të marrë hua në valuta, ashtu edhe për të ruajtur kursimet. Shkojmë gjithmonë të valuta edhe pse ka këto luhatjet më dha në tregun e këmbimit valutor vënda, se tregojnë dhe dënat e Bankës së Shqipërisë për depozita 286 milion euro më shumë. Sigurisht është vetë shpjegues se juve sa po e thatë që historikisht monedat e huaja në Shqipëri janë parë si një
Ruajtja e qëndrueshme e vlerës në kohë. Pra, në situata pasigurie, ose kur në një farë mënyrë familjet shqiptare nuk kanë një lloj optimizmi për sa i përket të armës së tyre ekonomike, tentojnë që jo vetëm të rrisin shkallën e kursimeve, por edhe këto kursime mos t'i kemë në lek, por t'i kemë në euro. Pavarësisht se duket si paradoksale, më mirë themi që ndërkohë që parimisht duhet të ndodhte kundërta që me rastin e zhvlerësimit të euros duhet të rriteshin depozitat në lek, kemen në të rast rritjen e depozitave në euro. Në farë mënyrë kjo tregon një stepje nga ana e klientit shqiptar, si konsumator shqiptar, për ta hedhur të euro të kursyer në treg, sepse euro mund të vijë nga drejtime të ndryshme, pra pavarësisht para si informale, ato që janë burime të ligjshme si rritja e turizmit, rritja e tërvesave të emigrantëve, të cilat vinë monedhë të huaj, konsumatorët shqiptarë duke pasur frikë për të mos humbur mëtej vlerën e euros, pa për të vazhduar të qëndrojë në euro, siç është edhe burimi i ardhurave të tyre, vazhdojnë të insistojnë ta mbajnë, më mirë themi, në euro të pjesë të kushtimeve të tyre, ndoshta edhe për shkak të një plani të arshëm për të lëvizur jashtë Shqipërisë. Pra, ku nuk do t'i duhet që të këmbej pastaj lekët në euro dhe të dalë në treg, por nga ana tjetër, ndoshta konsumatori shqiptar po fillon të bëhet pak sa më i zgjuar për të mos i hedhur më shumë benzinë zjarrit, pra duke shtuar akonda më tej për ofertën, më mirë themi, të euros në treg, duke marrë në këmbim një, po themi, një vlerë edhe më të ulët. Gjithashtu, ndoshta jetojmë në një kohë ku konsumatori shqiptar po tregohet jo vetëm disi i pasigur, po edhe shumë racional në drejtim të shtrëngimit të shkallës kursimit. Profesor, do të kemi mundësi të kërkoj shumë diës, do të kemi mundësi që të rikthehemi sërish në bisedë, do të shkëputemi për pak çaste për të rikthyer sërish në studio për të vijuar diskutimin. Një do të marrë dhe një koment të fundit nga Zoti Meka në lidhje se si do tjetë në fakt në vijim, profesor, trend jetësuria kreditimit dhe depozitave. Jam në minutën e fundit. Sigurisht që sa kohë nuk ndryshon diçka në ekonomi ose në qasje të përgjithshme, nuk ka arsye pse shqiptarët, qofshin ta individ ose biznese, të mund të ndryshojnë mënyrën se si i qasen ose si marrin në huan në bank. Pra, për sa kohë pasurit paluashme do të vazhdojnë të shiten në euro, dhe ose mjetet e mëdha, makineri, makina do të vazhdojnë të shiten në euro, nuk ka arsye pse të mos merret huaja në euro. Sa kohë që nuk ka një ndryshim ose qasje edhe në aspektin regulator, nga ana e Bankës Shqipërisë, që do ta bëjë më të vështirë të pjesën e marrjes huas në monedhë të ndryshme nga burimi kryesor i të ardhurave. Zotë Mika, ju falenderoj shumë që ishit sot këtu me mua. Faleminderit.